Pavarësisht se jemi në mes të muajit korrik me temperatura përvëlluese që i kanë kaluar tashmë 40 gradë Celsius në Shqipëri, politika duket se nuk e ka ndërmend ta marrë pushim. Protesta e opozitës në 11 korrik apo edhe seancat e deri të tensionuara të parlamentit tregojnë se në fakt po bëhemi gati për të hyrë në një vit zgjedhor. Për të diskutuar gjitha këto zhvillime, kam kënaqësinë që sonte në studio të mjet bashkuar zoti Belind Këlliçi, ish deputet i Partisë Demokratike. Mirë se erdhët, faleminderit. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Do doja tani sa fillimisht me mesazhet e protestës së opozitës. U përforsi protesta më e madhe ndonjëherë siç u kishte lënë porosin zoti Berisha strukturave, por si të qoftë për te mesazheve dhe asaj që u diskutua në podium nuk është se po themi ndodhi diçka e pazakontë referuar protestave të tjera. Një shëtitje nga Partia Demokratike deri tek tribuna, flasin 3-4 kryesorët, më pas shpërndahen njerëzit pothuajse të njëjta ndoshta me protestat që bënin dikur me zotin Basha. Fillimisht një koment për këtë. Për sa i përket pjesëmarrjes, ka qenë një protestë e jashtëzakonshme, impresionuese, sepse duhet llogarisim që jemi në mes të verës, në mes pikut të sezonit turistik. Në temperatura krejtësisht jashtë normales, atë mbrëmje, edhe në orën 9 të mbrëmjes, temperaturat shënonin rreth 30 gradë. Dhe për hir të vërtetës nuk ka qenë fare lehtë pjesëmarrja e qytetarëve. Ka qenë ditëjave, po, për hir të vërtetës. Ka qenë ditëjave, ka qenë një protestë kombëtare që ka ardhur edhe në vazhdim atyre 15 protestave që janë organizuar para Bashkisë Tiranë. Dhe nga mesazhet për hir të vërtetës ka qenë një protestë unike. Ju e përmendët 3-4 kryesorët që flasin për kësaj radhe, keni parë që nuk ka patur asnjëri përveç zotit Berisha dhe zotit Meta, nuk ka patur asnjëri politik në protestë, në podium. Podiumi ka qenë i hapur për qytetarët, për artistët, mesazhet janë politike. Për mjekët, për arsimtarët, për personalitetet ndryshme që kanë folur për problemet që kanë shtresat e ndryshme të shoqërisë sonë, po mbi të gjitha problemet që ka sot një qytetar i zakonshëm shqiptar. Kjo ka qenë pjesa e mesazhit që është dhënë dhe mbi të gjitha sigurisht ka qenë mesazhi politik i zotit Berisha që ka qenë shumë i qartë. Zoti Berisha ka patur një mesazh të qartë që e kemi artikuluar dhe i gjithë le të themi kryesia dhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike dhe grupi parlamentar që ne kërkojmë qeveri teknike dhe zgjedhje lira të ndershme dhe kjo është e panegocueshme për ne. Por nga ana tjetër dhe një pjesë e mirë e drejtuesit të Partisë Demokratike ka artikuluar mesazhin që ka ardhur momenti që nuk mund të mbahet më pas një fakt, as një akuzë, as një provë për rreth 200 ditë lideri opozitës në arrest shtëpie. Po, pa prova. Po, që thoni ju do të mbahet. Që nuk është as në hetim. Do të presim datën 16-të dita nesërme, do të shohim vendimin që do të jetë. Por është absurde që vijon të mbahet kryetari opozitës pa prova, pa fakte, pa akuzë, pa qenë hetim, akoma të mbahet në arrest shtëpie. Kjo ka qenë pjesa politike. Më pas sigurisht ka qenë edhe protesta e përjashtme që është vendosur javën e kaluar, pra u zhvendos ke Bashkia e Tiranës, ku pati edhe aty një protestë, sigurisht ka patur një irritim shumë të madh. Përkundër nga çka kanë përdorur mediat e qeverisë, çka kanë thënë mediat pranë bashkisë, na është dashur të qetësojmë qytetarët që të mos ketë akte dhune dhe të mos ketë episode jo të këndshme, sepse te kalim edhe dhunës e përshkallëzim sepse e tillë ishte situata. Dhe më pas protesta është mbyllur në selin e Partisë Demokratike për të njoftuar një protestë tjetër që mbahet këtë javë, ditën e njëjtë sërish për çështjen 5D dhe incineratorin e Tiranës, ke Bashkia e Tiranës. Po, sepse kësaj kauze ne nuk i ndahemi dhe pik. E kuptoj, është pa diskutueshme. Po si të qoftë, se duke ndjekur politikën vit pas viti, mbahet mend që një nga arsyet, po themi që e keni anatemuar disa ose kanë akuzuar zotin Basha, ka qenë pikërisht forma e tillë e organizimit protestave. Pra protesta që i japin mesazhe, por në thel pa arritur diçka konkrete, pa një objektiv të realizuar. Ku ndryshojnë protestat tuaja që ju i quani të suksesshme nga ato të Bashës që i quani të dështuara? E para, unë nuk më keni dëgjuar ndonjëherë që të flas për protestat e bëra në opozitë, edhe ti kem anatemuar, okay, flas për vendimin e kolegëve, dakor. Okay, flas për qendrimin tim personal. Po. Për shkak se edhe në ato protesta kam qenë në rolin organizator për herë, për shkak se kam qenë kreu i forumit rinor. Po. Kështu që për hir të vërtetës, ato protesta kanë patur impakt në tyre të jashtëzakonshëm. Është problemi se u trajtuan rrugës, u trajtuan me djegjen e mandateve dhe u trajtuan me bojkotin e zgjedhjeve lokale, që ka qenë një faj, nuk është një gafë, është faj historik i Partisë Demokratike, për cilin ne kemi miratuar një rezolutë në vitin 2022 të kohës. I partisë, i kryetarit të partisë edhe i ne të gjithë tjerëve që kemi qenë dakord. Dakord, po. Pra ti jemi të qartë, kam thënë e rithem prapë se cili nga ne është aksioner në atë faj. Po pa diskutim, pesha kryesore e fajit mbi leadershipin e partisë, mbi kryetarin, po nuk përjashtoj as veten time, as kënd, sepse në atë moment do duhet kishim patur një vendimarrje tjetër. Për këtë arsye në konventën apo në kuvendin kombëtar të qershorit të vitit 2022, ne kemi miratuar një rezolutë në cilën kemi dënuar
përjetësisht në këtë forcë politike bojkot në zgjedhjeve lokale dhe djegjen e mandateve, si një fenomen që e shkatroi në një farë mënyrë këtë forcë politike edhe nga ana strukturore dhe nga përfaqësimi politik, dhe kjo çështje nuk ndodh më dhe nuk përsëritet, dhe në një farë mënyrë kemi nxjerrë mësime nga e kaluara dhe nga gabimet e kaluara. Kjo protestë për mua ishte e suksesshme sepse erdhi në kushtet e jashtëzakonshme dhe të vështira aktuale në të cilat ndodhet sot e gjithë shoqëria jon, i gjithë vendi, edhe për shkak të stinës verës, edhe për shkak të një lodhje nga 15 protesta, po e them njëherë që nuk është e lehtë të organizohen në mënyrë të përjashtme para Bashkisë Tiranë, por protesta ishte një mesazh i fortë edhe një muaj pas marrjes së vulës, logos dhe simboleve të Partisë Demokratike. Pra të kombinuar e gjitha këto për mua ka qenë një protestë e suksesshme, ka dhënë një mesazh të qartë dhe ne sot që jemi bashkë, jemi me një mesazh të qartë politik. I gjithë formacioni politik i Partisë Demokratike ka një kërkesë: qeveri teknike, zgjedhje të ndershme dhe pa diskutim lirimi i kryetarit të opozitës. Për të ndalur tek qeveria teknike, mbori përshtypje që pak më parë thatë është kushti panegocueshëm. I panegocueshëm. I panegocueshëm. Keni patur edhe kushtet e tjera të panegocueshëm. I panegocueshëm sepse do duhet që pa diskutim ne të shkojmë në një proces zgjedhor që nuk do të kontestohet. Po përmes cilës forme? Thënë këtë, Edi Rama në këto 11 vite ka patur mundësinë të menaxhojë 6 procese zgjedhore, dy të përgjithshme, zgjedhje të përgjithshme, dy zgjedhje të përgjithshme lokale, njëra prej tyre moniste, viti 2019, dhe dy proceset pjesëshme. Në të gjashta proceset zgjedhore, bazuar në raportet e OSB Odirit, qeveria ka futur duart në zgjedhje, në proces zgjedhor. Por që janë njohur të gjitha ndërkombëtarisht. Është keq përdorur, ato ndërkombëtarët njohin zgjedhjet në vendet e tyre, pak më intereson çfarë njohin ndërkombëtarët. Ktu jetoj unë. Belindi dhe Besi jetojnë në Shqipëri. Ato ndërkombëtarët që vinë këtu, mbarojnë punë, mbarojnë mandatin dhe ikin në vendet e tyre apo vendet e tjera dhe nuk i mbajnë mend emrin si e ka ky vendi jon, pak më intereson çfarë mendojnë dhe çfarë thonë. Ne jetojmë këtu. Me varfrin, papunësinë, mjerimin që ka kapur Shqipërinë, shpopullimin, përballen qytetarët shqiptar. Një orë më parë që ne do të çlirohemi nga sindroma dhe kompleksi i ndërkombëtarëve, duhet një lajm shumë i mirë për shqiptarët dhe Shqipërinë. Këtë e them me bindje plot, edhe si një iri, edhe si një iri, kemi nevojë të sepse po bëjmë ndër atyre duke të thënurit ndërkombëtar, të thënurit aleat strategjik janë dy gjëra të ndara. SBA, dakor, pra, dakor, po. Dhe BE-ja janë partnerët tonë strategjik dhe aleat të përjetshëm, por jo çdo gjë që thohet apo pranohet apo aprovohet nga çdo ndërkombëtar që ka ardhur këtu është e drejtë. Pra dhe këtë duhet ta ndajmë. Dhe po ta thot dikush që është shkolluar në Perëndim, kam studiuar në SBA, kam respektin më të madh, por në fund të ditës Zot në vendin tim, në shtëpinë time jam unë. Kështu që kjo do duhet jetë e padiskutueshme dhe e panegocueshme për çdo qytetar shqiptar. Është qartë. Demokrat socialist me parti pa parti, ëh, e kam në parim këtë. Po, për shqiptar, po. Kështu që thën këtë pa diskutim, unë mendoj që i ka humbur të gjitha shanset qeveria dhe kryeministri për të patur mundësinë për të menaxhuar zgjedhjet, sepse keqpërdorimi i administratës publike ka njohur rekorde, patronazhistët kanë bërë kërdin, në vend që kryeministri kërkonte ndjesë publike, është krenuar me patronazhistët si një strukturë e cila të rikthen në memorie, jo për mua se unë jam i ri, kam lindur në 87-ën, po për atë që ata që kanë jetuar sigurimin e shtetit, njerëzit që spiononin, që truanin, ata dy lekësha që quhen spionët, që me KPRI, me KPH, me KPP, kë voton, ç'a preferenca shkë etj etj, dhe pa diskutim fenomeni shitblerjes votës është e shkruar e zezë mbi të bardhë në çdo raport ose be Odirit, ka një rritje nga vitin vit. Pra, për të mos patur sërish të probleme, do duhet kemi një qeveri teknike që të ketë mision vetëm menaxhimin e zgjedhjeve. Nuk po thot njëri që hajde ndajmë pushtet. Kjo nuk bëhet për të ndarë pushtet. Kjo bëhet për të patur një proces të pakontestueshëm, që nesër as PD-ja, as PS-ja, as një forcë tjetër politike të mos thotë që u futën duart në zgjedhje. E meriton, besoj unë, qytetari i zakonshëm shqiptar në vitin 2024 apo 2025, që është viti tjetër, të keti pa zgjedhje që mos ketë konflikt, mos ketë çfarë. Po, si realizohet? Mos vjen. Po si me vullnet politik, me vullnet politik. Tash imponimin do ta shoh. Që nuk e ka. Tash ti, pa diskutim se qëllimi i tyre është të fusin duart në zgjedhje. Por ajo çka ne do duhet shohim është aksioni nga tani. Pra, kjo tezë është artikuluar qartazi me datë 11 korrik në protestën kombëtare. Po. Nga ky moment ne jemi në një fazë tjetër të politikë bërjes dhe në një sezon tjetër të aksionit opozitar. Kështu që do mbetet për të parë mbijim. Një gjë ta garantoj, ne nuk do lëm aksionin, nuk do lëm protestat, nuk do lëm denoncimet, nuk do lëm përballjen qoftë në parlament, qoftë në terren protesta,
Po nga ana tjetër, patjetër do duhet përgatitemi dhe të finalizojmë programin me cilin do dalim para qytetarëve shqiptar në zgjedhjet e përgjithshme dhe pa diskutime dhe ekipin. Është shumë e nevojshme. Gjatë këtyre viteve në opozitë keni patur mundësi të provoni gjithë skenarët, zoti Kliçi. Kjo është pyetja më pas qështrore se si imponoheni. Se provuat çadrën, provuat bojkotin parlament, provuat djegjen e mandateve, mos futjen në zgjedhje. Pra çfarë është ajo që s'ka ndodhur ende që do t'ju bëj ju? E drejtë kjo për para qeverinë të ulet dhe të diskutojë për qeverinë të këtij. E drejtë kjo që thoni ju, po në një farë mënyrë mos harroni edhe debatin që ne kemi qenë për 3 vjetët e fundit, kemi qenë pjesë e një debati të brendshëm i cili për hir të vërtetës, për mua si Belind ka qenë mbyllur që në datën 11 dhjetor të vitit 2021 kur u bë kuvendi kombëtar në stadium, por edhe ligjërisht tashmë dhe zyrtarisht është mbyllur për çdo demokrat dhe çdo opozitar që nga 11 qershori i muajit kaluar kur u mor vendimi për rikthimin e flamurit, simbolit dhe logos Partisë Demokratike në shpinën e saj. Kështu që mos harrojmë që edhe ne kemi kaluar një situatë traumatike, një investim i jashtëzakonshëm për të përçarë opozitën nga qeveria dhe nga një sër ndërkombëtarësh, për ta përçarë opozitën, për ta lënë vendin pa opozitë, për ta lënë Edi Ramën të mbretërojnë këtë vend, dhe sot ne jemi në një situatë krejt tjetër. Pra, Partia Demokratike është rigrupuar, është bashk, grupi parlamentar është bashk, aksioni opozitar është për të përshëndetur. Vlen për të përshëndetur seanca sotme me pyetje dhe përballje me drejtuesit e organeve ligjbatuese, në veçanti me drejtuesin e SPAK-ut, ku me një artikulim në gjykimin tim të shkëlqyer deputetë të opozitës i kanë drejtuar pyetje pa acënuar, pa fyer. Ti kërkosh llogari atij i cili ka të drejtë të hetoj, zoti Kliçi? Pa diskutim që po. Pa diskutim, ai është aty për të bërë detyrën, për çfarë ai? Ai nuk është i paprekshëm Altin Dumani. Asunë. Dakor, po për sa kohë ke një funksion publik, paguhesh me taksat e qytetarëve për të zbatuar ligjin, pa diskutim që në momentin që shkon për të raportuar për një punë, për një bilanc pune, një vjeçar në këtë rast, siç ishte bilanci për vitin 2023, do duhet t'japësh përgjigje, do duhet t'japësh llogari, jo si ajo që pam sot, që deputetët e opozitës kanë listuar me 10 pyetje konkrete për çdo temë që kemi folur deri më sot, inserator, 5D, ekoparku, sterilizimi, check-upi, çështje nga më të ndryshme që kanë interes publik dhe kanë interes për qytetarët. Dhe përgjigjja që kanë marrë në 99% të rasteve ishte kjo çështje është ndëtim. Atëherë për çfarë shkon parlament? Jo. Për çfarë po shkon për të raportuar para deputetëve dhe para qytetarëve, ose nuk po raporton vetëm për deputetët. Pra, nuk po bën publik një bilanc vetëm për ata deputetë që janë në sallë, po flet për gjithë qytetarët shqiptar. Çfarë po raporton? Që ke burgosur liderin e opozitës? Më thoni ju mua sot, kush është arritja e organit SPAK-ut sot në 2024? Në 34 vite pluralizëm, një merit ka ky vend që jemi pluralizëm, kemi opozitë shëndetshme, kemi patur betejë politike, po në fund ditës është respektuar sistemi. A keni qasje të dyzuar në raport me drejtësinë? Ajo çka zero fare. Madje kemi qasje më proaktive. Kur akuzoni Edi Ramën i thoni që keni ministrat, zëvendës kryeministrin dhe kryetarët e bashkive në burg, pra me këtë gjë ka bërë struktura posaçme antikorrupsion. Jo, se kanë bërë vetëm ata, pjesën ndërmuese ka bërë opozita. Ka bërë SPAK-u dhe nga ana tjetër kur prek personazhet tuaja thoni nuk jam dakord me ju fare. Nuk jam dakord me ju. Por ju pyes, kjo nuk është për sqarojmë qytetarët. Po sigurisht, po. Po të mos kishte qenë për kallëzimet e opozitës, asgjë nuk do ndodhte nga SPAK-u. Ja po ta them unë, në rastin e senatorëve. Asgjë nuk ka ndodhur, jo, ka bërë punën opozita. Ka çuar dokumentat, ka firmosur kallëzimet, ka çuar informacionet, ka çuar indicjet, ka çuar dokumenta autentik dhe e ka detyruar SPAK-un të lëviz. Ajo çka po bën SPAK-u pas ka lëvizur, që ti marrë. E ka detyruar të lëviz. Sipas detyrimit pas ka lëvizur. SPAK-u sot është që po gjen çdo lloj forme të mundshme për ta amnistuar qoftë kryeministrin, qoftë kryetarin e Bashkisë Tiranë. Pse e them kët? Po unë e di mjaft mirë se çfarë ka në tryezën e tij Altin Dumani sot, të depozituara me firmë me vult Partisë Demokratike, dokumenta zyrtare në kallëzimin penal për 5 dhënë dhe për inceneratorin Tiranë. Dhe nga mëngjesi ndark kjo struktur SPAK-u punon për të amnistuar Erjon Velijen dhe Edi Ramën. Po ne nuk do e lejmë. Këtu do jemi. Do të kallëzohen edhe prokurorët që nuk bëjnë detyrën, sepse o e ke marrë atë pozicion, atë detyrë me përgjegjësi për të zbatuar ligjin, qoftë prokurorët, qoftë deputetët, qoftë opozitarët, të gjithë. O në këtë vend do të ketë drejtësi, o drejtësi në këtë vend që burgoset kryetari i opozitës pa prova, pa fakte, pa akuzë dhe kapet në flagrancë Hajduti, kreu i Bashkisë Tiranë dhe nuk ndodh asgjë, kjo nuk pranohet. Kjo nuk mund të ndodhë. Pra, o do kemi një standard për gjithë, përfshi dhe Belind Kolliçin, pra përfuz dhe veten time, nuk po amnistoj as këntu, edhe Sali Berishën, që të gjithë bashkë, ose nuk mund të kemi drejtësi me dy standarde. Nuk mundet që kryetari i opozitës, i vetmi vend antar i NATO-s, të ketë Shqipëria liderin e opozitës në rreth shtëpie pa prova, pa fakte, pa akuzë, ndërkohë e faktuar katërcifërisht,
e faktuar për te çdo dyshimi, pjesëmarrja e kryetarit Bashkisë Tiranë në skandalin 5D dhe në incineratorin Tiranë dhe asgjë nuk lëviz. Atëherë unë nuk mund ta pranoj këtë standard. Kjo nuk do të thotë që unë jam kundër spagut. Kjo nuk do të thotë që unë po e shaj, po e kritikoj, po e fyej në asnjë deklaratë time, në qendrimin tim publik. Kur i thoni nuk kapur dhe nuk gjeni dot drejtues qeverisë. Patjetër, sepse veprimet janë të tilla. Po dakor, prapë. Në asnjë deklaratë time nuk do shihni kurrë etiketim, fyerje, nuk e di, cënim të figurës apo dinjitetit, të integritetit të një prokurori apo kujdos zyrtarit të shtetit. Po ama nga ana tjetër, kam gjithë të drejtën time si qytetar t'i kërkoj llogari organeve li zbatuese pse nuk po zbatohet ligji në këtë rast. Dhe po flisni, në këtë rast po flas për veten time, me një politikan që është pjesë e opozitës që mund të kem qasjen më proaktive ndaj spakut. Pra, nuk mjaftohen vetëm retorikë qasje proaktive duke sumuar, duke jo, ja u them unë dot, ja u them unë, duke i çuar 1900 faqe dokumenta, duke i bërë dhe punën e ndihmës OPG-s, duke i bërë ndihmës prokurorit, duke i bërë dhe punën e OPG-s, duke sigluar edhe dokumentat çfarë duhet çojnë, duke i çuar indicie për çdo detaj, duke i ndihmuar hetimin edhe me dhëna të reja jashtë pas javë, duke i çuar dokumenta zyrtare, duke i lënë bitabullin. Kur s'keni besim zoti Klit. Sepse jam i detyruar të çoj, nuk kam ku të çoj tjetër. Nëse nuk do të çoja, do të thonim që atëherë nuk po bëjmë detyrën tonë, mjaftohemi me retorikë politike, publike dhe mjaftohemi me kaq. Jo, un edhe pse e kam besimin shumë të ulët në raport me institucionin e spakut, sërish si një qytetar i përgjegjshëm, si një politikan i përgjegjshëm, bëj detyrën time si opozitar, dokumentat i çoj dhe i lë zyrtarisht aty. Dhe për një arsye tjetër, bes, janë dokumenta zyrtare të shtetit dhe janë aty. Edhe sot, edhe pas 4 vitesh, edhe pas 10 vitesh. Aty do janë ato dokumenta. Çfarë do të ndodhë me spakun kur të vini ju në pushtet, kur do dhe si do që të vini, zoti Kliç? Asnjë lidhje, spaku do duhet jeti pavarur, qoftë nga Partia Demokratike, qoftë nga Partia Socialiste, nga kushdo qoftë sot apo nesër në pushtet. Lartë partisë tuaj që thon kur vini në pushtet spaku do e shkrim, prandaj edhe në këtë pyetje të kjo. Unë si Belin Kolliçi kam qendrimin tim. Spaku do duhet të jetë i pavarur, ne po luftojmë për pavarësinë e spakut. Sot që flasim, ajo çka ne kërkojmë është që spaku mos i marrë urdhrat nga kryeministri. Mos t'i marri urdhrat nga kryetari i Bashkisë Tiranë dhe mos ndodhi ajo që ka ndodhur në këtë rast, sipas të gjitha raportimeve që na vijnë, që para 3 javësh, fiks para 3 javësh, ju jeni një orë dhe ju si gazetar, me një lajm që qarkullojnë media për rreth 22 masa ndalimi që kanë qarkulluar në media si lajm për incineratorin e Tiranës, dhe të nesërmen ky lajm u zhduk. Spaku u detyrua të thotë që nuk ka patur një aksion, po pra, një mbrëmje më përpara. Po nuk mohuan masat, por thanë që nuk ka patur një aksion, dhe sipas të gjitha dhënave që na vijnë zyrtare, gjyqtarja e posaçme Irena Gjoka Maneku Shpata mori lejen për disa ditë për t'i dhënë kohë Erion Velie dhe gjithë tjerëve për të negociuar dhe për të hequr emrin nga masat. Dhe sot ku jemi? Jemi në një rast të paprecedent ku ditën e shtunë ta gjejnë këta të spakut. Mos kenë asnjë kompleks, edhe gjyqtarët e korruptuar, edhe gjyqtarët që negociojnë me Erion Velien dhe me tjerë për t'i hequr emrin, për t'i amnistuar, t'i çojnë para ligjit. Mos kenë asnjë kompleks, se po i marrin fytyrën këtyre prokurorëve me punën që kanë bërë, se të dhënat janë që spaku në këtë rast e ka bërë detyrën. Të dhënat janë që ka çeduar gjykata. Nëse kjo nuk është e vërtet, na e faktojnë. Të thonë vërtetën, vetëm një detaj. Po, sigurisht. Është hera e parë, ditën e shtunë, kemi patur një njoftim zyrtar nga çdo media për lëshimin e 8 masave të ndalimit për incineratorin Tiranë. Është e paprecedent që të 8 personat të gjenden jashtë Shqipërisë, të mos ketë jo arrestim, po asnjë ndalim për këta persona. Është e paprecedent që spaku ta ndërmarrë këtë mas duke qenë në dijenit plot se ata kanë akses në Teams, duke e ditur që këta individ janë jashtë Shqipërisë, dhe ajo çka është e paimagjinueshme është që kanë kaluar 48 orë dhe ende nuk ka një reagim zyrtar nga spaku. Ju thoni që kanë reaguar për çdo 100% dekonspiruar dhe i dështuar. Ose ka diçka që nuk po e kuptojmë, që nuk po tregohet dhe dalin këta e thonë. Çfarë kompleksi ka kreu i spakut, të cilin ne po un po e ndihmoj? Unë me retorikën time, me dokumenta, me fakte, me prova, me indicie, me çuarjen e dokumentave original që mbase edhe spaku nuk i ka gjetur në institucionet zyrtare, unë po jap ndihmën time. Po nga ana tjetër, nuk mundet tallet spaku me një popull tërë. Nuk mundet ne të themi që për incineratorin e Tiranës fajin e ka opozita. Këtu edhe për pak do të dëgjojmë që fajin e ka Sali Berisha. Fajin e ka grupi ekspertëve pranë Partisë Demokratike që ka vjedh 5D-ja, se kjo ka ngelton, se nuk ka gjë tjetër. Atëherë kjo gjë do duhet ndahet një herë mirë. Ju e keni me spakun si strukturë apo besoni që brenda spakut ka prokuror me integritet? Besoj që ka dhe prokuror të ndershëm me integritet. Në asnjë moment nuk kam etiketuar asnjë prokuror as për korrupsion, as për rishvet, për herë kam folur për kapje nga politika, kapja të strukturës. Nga politika, zotë i kujtë. Kapja nga politika. Ndodhe me proces vetingu, si që ka ndodhur Irena Gjoka Shpata Manekut.
ndodhet edhe me kapje nga vetingu. Këta që i kanë kaluar në veting, një pjesë i kanë qenë dhe kandidat të G99-s për deputet, që kanë vetuar Irena Gjoka Maneku Shpatën, sot mbase i kërkojnë derin mbrapa. E rëndësishme është që të kuptojmë, kjo betejë që bëhet dhe kjo retorik nuk është që Spaku sot është i keq sepse nuk e kontrolloi dot unë dhe këtë betejë po e bëj unë që ta kontrolloj unë. Jo. Spaku duhet jetë aty që të çojë para ligjit çdo zyrtar të këtij shteti që abuzon me fondet publike, me taksat. Që ky popull është i vjedhur në 34 vite, këtë nuk ka qytetar shqiptar që ta mohon sot. Po që të rrish dhe të akuzosh opozitën për problemet që ka qeveria, unë këtë vetëm në këto 11 vite të Edi Ramës në pushtet e kam parë. Zoti Kliçi, nëse Spaku do të ishte i kapur nga Edi Rama siç thoni ju, si do të lejonte kryeministri arrestimin e njërit prej personazheve më të rëndësishëm të qeverisë që ka pasur gjatë viteve me cilët ka bashkunuar, por gjithashtu për shkak edhe të kaluarës edhe një miku të tij të afërt, siç është rasti i zotit Beqaj, për shembull, ishte ministri i shëndetësisë. Po zoti Beqa sot në ka një amnistit të madhe të Spaku të zoti Beqa. Nëse ju mendoni që zoti Beqa pogoditet, ai është pa shpashekur. Atëre më bë pyetje. Jo, po ju bëj përgjigje. Se ma kthyet prapë me pyetje nëse ju mendoni, prandaj po bëj bashkë. Po nuk ka qytetar që se kupton që të vjedhë 100 milionë euro ke sterilizimi. Dhe të proceduash për fatura e restoranti, ky është nderi më i madh që po të bën shoku i basketbollit. Me që e përmonde, e vërtet që kanë qënë shok, e vërtet që kanë mardhënje, e vërtet që në gjithë qarqet politike ka qarkulluar fjala që Edi Rama po këmgull dhe nuk po e lëshon Ilir Beqen, po e mban me ngull. Jo, këtë nuk e thashtë, që nuk e thimit sa. Po e themun, nuk e thoni ju. Për pjesën e diskutohet në qarqet politike, e themun, nuk e thoni ju. Por, që t'jemi korrekt, që të vjedhësh 100 milion euro me sterilizimin, të vjedhësh edhe 150 euro me check-upin, dhe të shkosh për 100 mijë euro fatura restoranti, kjo nuk ka amnisti më të madhe se kjo. Deri më të madh se ky që po i bëhet Ilir Beqës nuk mund të ketë. Kështu që dhe këto drejtorët e PSD-s, që sot janë në burgun e Fierit dhe nga burgu i Fierit bëjnë emërime, plotësojnë shkresa, dokumentat prapambetura, sepse ka shkuar kontrolli i lartë i shtetit për kontroll në Bashkinë Tiranë dhe ka gjetur shkelje dhe po i çojnë dokumenta në burg për të firmosur praktikat që mos i kapi ligji prap, edhe kjo është e padigjuar. Po nga ana tjetër dhe kjo është një lloj amnistie. Po nuk ka njerëz që nuk e di se çfarë vjedhin këta dhe çfarë bënin. Po si që mora vesh unë fushat, mjaftoj një fushat që unë të dile kandidat, mjaftoj një kandidat që nuk e ëngri lugën e çorbës, mjaftoj një kandidat që nuk bëri pazar, dhe nuk u shit rrugës e ja ku doli e vërtet, nuk ka njëri në Tiran që nuk e di se që kanë bërë. Këta që janë në burg, pjesa tjetër që janë sot në drejtim bashkisë dhe kreu i bashkisë Tiran, janë bërë hapur ditën për djelë gjërat. Unë gjatë fushatës i kam kapur me mjetet e bashkisë, me punojse bashkisë, me të veshur me simbolit e bashkisë, duke bërë punët publike e punojse bashkisë, ndërkohë tenderi i jepi një kompanije private dhe bëheshin fiktive. Pra, ajo që ka ndodhur me bashkinë Tiran, është që është kthyer në një ndërmarje private, një kompani private të Rion Veliajt, dhe sot që flasim, mbahen përgjegjës një drejtori dalë në pension, turp më të madh se ky nuk ka, na miksi me Gjiu, pas ka bër 430 milionë euro afer. Ndërkohë Rion Veliaj nuk di gjë. Po ka talli më të madhe që bën Spaku sot në Shqipëri, na miksi me Gjiu është personi që mbajnë këta përgjegjës për inceneratorin. Ndërkohë Rion Veliaj nuk di gjë. Kliçi, jemi në fund, kam edhe 2 minuta, nëse janë tamam 2 minuta për reformën zgjedhore. Nga do të gjej majoranca socialiste votat kur i ka çuar propozime të njëanshme në kuvendin e Shqipërisë? 7000 vota Hersi dhe vota emigrantëve përmes postës. Majoranca atë punë ka që të tentojë të në mënyrë të njëanshme një herë të çojë përpara reformën. Disa herë ka dalë, me të drejtë. Se jemi në fund jo për të kundërshtuar, por vetëm kundërshtoj sa dua, shumë mirë që më kundërshton. Shumë mirë që më kundërshton. Tjera kur ju përbetoheshi dhe në fund vota në gjykimin tim pa arritur rikthimin e sistemit që kishim me koalicionet e përbëra dhe për mua pa gjetur një mënyrë për të zhbërë në një farë mënyrë apo për ta kthyer reformën zgjedhore para 2008-s, nuk mund të ketë zgjidhje përpara. Thën këtë, un personalisht jam për çdo model që mund të ofrohet në tavolinë që rikthen peshën e votës qytetarëve, pra qoftë për listat hapura 100%, qoftë për një kombinim ku mund të ruhet elita e partisë si të duan ta bëjnë, për mua pak rëndësi ka. E rëndësishme është të rikthehet mundësia për të bërë opozita koalicion dhe mbi të gjitha të votoj diaspora, por jo duke i vënë gjobë diasporës. Si në atë format, në atë format që është paraqitur nga majoranca, i ngarkohet një kosto financiare të gjithë personave në diasporë që duan të votojnë. Kur ndërkohë, këtë kosto financiare duhet ta ketë qeveria dhe formulën duhet ta gjejë qeveria. Pra, bijem dakord njëherë, emëruesi përbashkët do duhet të jetë vota diasporës pro. Bijem dakord që do duhet votojnë, por jo me një barr financiare. Hajde të ulemi, të gjejë një zgjidhje. Edhe pak ditë kanë mbetur për të negociuar për këtë çështje. Uroj që të gjendet një zgjidhje dhe uroj që diaspora të ketë mundësinë të votojë.
Pastaj tjerat për mua janë çështje teknikalitete që zgjidhen rrugës, nuk ka asnjë problem. Por kontributorët kryesorë në ekonominë e këtij vendi sot janë të gjithë ata që jetojnë jashtë, mbajnë familjet, remitancat që dërgojnë, ndihma ekonomike që japin familjeve tyre dhe e meritojnë që të kenë edhe ata një zë përfaqësimi dhe të votojnë edhe të kenë peshën e tyre në vendimarrje. Kush është kandidati i Partisë Demokratike për kryeministër? Sali Berisha, më sot dimë. Faleminderit që ishi në studio. Faleminderit ju. Kemi ardhur kështu në fund të këtij transmetimi të Drejt për Drejt. Faleminderit që na ndoqët.